Po, zonja Koti, pyetje ju lutem. Zonja Koti, ju lutem. Investimet kapitale. Zoti Spau, ju lutem, jo nga vendi. Zonja Koti, u përgjigj ministri. Nuk ka përgjigje. Ju lutem, jo nga vendi. Zonja Koti, keni fjalën, flisni se dëgjojeni mirë. Unë e kam prapë në parim dhe do i qëndroj problematikës më të madhe që ne kemi pasur në diskutim në Komision të Ekonomisë gjatë këtyre dy viteve. Përsëri vendosjen e minimumit jetik. A keni ju një përllogaritje se sa do i shkoj buxhetit të shtetit nëse do të miratohet me ligj minimumi jetik që ne kemi kërkuar si Parti Demokratike minimumin jetik? 200 euro. E kemi depozituar në komision që në qershor të 2023-shit dhe na është thënë që ende nuk ka një përllogaritje nga Ministria e Financave. Sa është një llogaritje e shportës ushqimore për familjarët, në mënyrë që dhe ne të dim, nëse ky minimum jetik për 200 euro që ne kemi parashikuar dhe e kemi propozuar, është normale për shqiptarët të jetojnë me dignitet. Nëse ju keni ndonjë vlerë tjetër, atëherë hajtë ta diskutojmë përsëri. Në lidhje me investimet në sistemin energjetik, dëmin ekonomik dhe financiar nga shitblerja e energjisë elektrike në Shqipëri, dhe me qënë se Korça do vendoset si qytet pilot për gazifikimin e qytetit për ngrohje. Sa do kushtoj kjo qytetarve korçar dhe buxhetit të shtetit? Faleminderit. Zoti Male. Në lidhje me çështjen e minimumit jetik, unë besoj se jam përgjigjur në mënyrë shteruese edhe ndaj deputetve që ishin aktualisht këtu, por edhe në përkomisionet përkatëse. Përsa i përket ndihmës ekonomike që duhet të mbani në konsiderat kur propozoni vlerën e minimumit jetik, duhet keni parasysh që aktualisht buxheti i shtetit parashikon ndihmë për 62.000 familje cilat përfitojnë ndihmë ekonomike, 164.000 persona me aftësi të kufizuar të cilët përfitojnë po dhe këta ndihmë ekonomike, përfshirë dhe kujdestarët e tyre, janë rreth 745 milion lek të cilat shkojnë për strehim social, ke 2.25 miliard lek që shkojnë për si bonus i bebeve për 33.000 fëmijë, ke rreth 800 milion lek të cilat kalojnë si pages për personat të cilat kalojnë në papunësi. Kështu që besoj që kur të bëni për llogaritjen e minimumit jetik të cilët do të propozoni, do duhet mbani konsiderat edhe këto kostot të cilat ka buxheti i shtetit. Përsa i përket çështjeve tjera, besoj që duhet t'i adresoni ministrave të linjës, pasi unë jam ministri i financave dhe mund të përgjigjem vetëm për buxhetin dhe jo për detaje përsa i përket klasifikimit të shpenzimeve. Faleminderit. Zoti Sula. Po. Faleminderit zonja. Vetëm pyetje ju lutem. Po, pyetje pa merak. Faleminderit zonja kryetare. Unë së pari do të nisë aty ku e la Ministri i Financave, i cili kërkon që të përgjigjen ministrat e linjave. Por unë mendoj që Ministri i Financave është ai i cili, pa diskutim, që kur bëhet buxheti i shtetit dhe kur e jep institucioneve, ka zërat të caktuar dhe për çfarë do përdoren ato para. Ë? Ti jemi qartë. Nëse Ministria X bie parat, i kërkon para për tavolina, për makina, për gjëra, ju do e jepi të para? Dhe pikërisht këtu që dorë dhe pyetja ime drejt për drejt dhe do kisha dëshirën që edhe kolegët e majt, edhe kolegët e djatë, të gjithë të kemi një dëshpërim të madhe. Zoti Ministri i Financave, më vjen keq nga fjala e kryeministit tuaj dhe i toni dhe shqiptarëve që një orë foli për pensionistët, sepse e di ku ka hallin, edhe një minutë e gjysmë foli për katunartët tonë. Zoti Sula, pyetjen ju lutem. Pyetja drejt për drejt. A i dini ju, zoti ministre, të fondit të cilë ka kërkuar Ministria Shëndetësisë, mungon një aparat i ashtuqyrur PET scan, i cili është aparati i vetëm i cili personave që kemi në Shqipëri, sipas Ministrisë Shëndetësisë, rreth 6.000 persona në vit, të cilët identifikohen me simptoma tumorale, dhe që nga këto nuk po themi 6.000, po 3.000 që do duhet pa tjetër që të bëjnë PET scanner,
dhe e dini që e bën vetëm një spital privat, Shqipëri, 1.400 euro, 1.400 euro, që të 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 finansave në parim për bugjetin, do keni rast të diskutoni për gjithë sektorët, ju lutem, pyetje. Për bugjet o pyetja, a e dini zotë ministri që do të thotë që me 4.2 milion euro në vit një spital privat, në një kohë që aparati bën 350-500 euro, nuk i ka Ministria Financave t'ia kurdoj Ministri Shëndetësisë në zërë të posaçëm për një petskan? 500 euro? Që do të thotë gjithë 120 burra, 120 gra e burrë që jemi këtu, një muaj e gjysë do të lëmë rrogën ne që paguhet ai petskan? Kjo është pyetja ime drejt për drejt, zoti ministër. I keni këto para, i keni parashikuar, dhe pse ndodhë që e bën vetëm një individ privat, dhe që dëmi shqiptarëve pa kushtim 1.400 euro. Keni pyetje tjetër? Pyetja dytë. Zoti, mos qesoj kapele imi ty, qesoj gjëre tjetër, qesoj dora ti që i futa tjemrajnë, da ke bugjeti. Po pra, qesoj e që i futë dora ke bugjeti. Mos qesoj kapele imi pandi. Po që qytë Zoti Sula, pyetje një lutëm. Që qytë ka përshu dhe mbala pandi. Pyetje. Zoti Minister, a e dini ju, përsëri për Ministrinë e Shëndetësisë, që dy akselerator ka onkologjiko që është një grop e zezë, dhe këto më shumë rinë papunuar për shkak të konsumimit të tyre dietor, pse nuk shtohen akselerator të tjerë që të i vijet shërbim pacientëve tumor? Zoti Minister, që jeni Ministri Financa tani disa muaj, po e dini që për 13 vite në Spitalin Onkologjik Profesorin nuk ka punuar brakiterapia, përfundimisht, mendoni më shumë si Ministri Financave për buxhetin e shtetit, për lek, për rrugë, gjëra që të vjen 20 milion euro këtu në mes.